Olti, një moment të vështirë ka kaluar dhe pas se të flasim për pjesën e dashurisë e familjes, dua të më tregoj edhe momentin e vështirë, por që i ka dhën forcë, nuk e ka penguar as pak që të luaj. Moment vështirë e thonën vajzat se për mua nuk është moment i vështirë për derisa so, ko ka diçka që kanë arritur sukses edhe fëmia jam është krejt mirë. Ashtu si thonën vajzat, un kam luajtur një ndeshje shtatzon, është finalja e kupës, edhe realisht ishte shumë e vështirë, po që ne arritëm atë që doshim për me marr kupën. Edhe ishte realisht ndeshje shumë emocionuese, më shumë me thonë se sa e vështirë. Më shumë vështirë kanë pas vajzat edhe stafi që unë isha në loj, se sa unë, se në ata momente isha sikur e mbrojtun, sikur i, jo, nuk isha të mbrojtun bebin, po bebi ishte të mbrojt mu realisht në ata momente. Sa muaj ishe shtatë zanke që? Shumë. Shumë? Rëth 4 muaj ishe e gjysë. Po, kundrështari e din të këtë pjesë? Momentalisht, natë nëjshë nuk e kanë ditë, normal. Mas nëjshë është normal që jashtë bërë publike dhe e kanë marrë veshtë. Po, djali me siguri do jetë një futbolist nesër. Sa vjeç është djali sot? Janar mbush 2. Janar mbush 2? Po. Bashortit të mbështeti në momentin që ti vendose të luash atë ndeshje me bebushin brënda teje? Ai në realisht më tha që ndjek atë që ti don. Aja ishte shumë e vështirë realisht për mua dhe për bashortin tim, sepse ishte ndoshta edhe pak e rrezikshme. Doktorat thonë që ti nuk duhet me lujt, por ashtu e mendova, ashtu e një vizem. Nuk i ke dëgjuar doktorat në këtë rast. Megjithatë, unë dua të pyes pak Megin. Megi, si ishte reagimi juaj atë ditë kur Adriola vendosi të luaj me bebushin brënda vetes saj? Nuk e di se ç'mendojnë futbollistët çuna në këto raste, po duhet të ndjehen të sfiduar shumë. Në fakt është e jashtëzakonshme që një lojtare vendosi veten e saj në rrezik dhe të sakrifikojë për ekipin. Në fakt gjithë secila kur është e dëmtuar është ose smur pranon që të sakrifikojë për ekipin, edhe është stafi në fund që vendos që nëse ky lojtar do të luajë. Ardiola ka bërë një diçka, do të thoja, magjike, sepse të vendosësh një jetën e një fëmije që s'ka, që është i pafajshëm në rrezik për një ndeshje, mendoj se është diçka magjike që ka bërë Ardiola dhe do mbetet gjatë në kujtesën e gjithë vajzave, por edhe gjithë shqiptarëve, sepse pastaj u bë edhe mediatike. Është emocionuese, është karakter i fortë që ajo tregoi me atë veprim që bëri, edhe këtë karakter e kanë jo vetëm ajo, por gjitha shoqet e ekipit.